Votimi është në prishmëritje, siç e parashikova. I falenderoj të gjithë qytetarët për votimin tim. Dhe falenderoj gjithashtu dhe i mirëkuptoj për qytetarët e Kavajës, për ato që nuk më votuan. I kuptoj trosninë e atyre gjatë gjithë këtyre 5 muajve që kanë pas presione të ndryshme gjithçka, se më kanë sqaruar dhe nga afër. Kështu që i falenderoj gjithë. Për çfarë lloj presionesh? Kanë pasur gjithë gjën me konfidenciale që kanë folur me ata, me njerëzit, me komunitetin e Kavajës. Nuk bën ndonjë gjë publike. Jo, nuk ka nevojë për shumë publike, se sot janë për këtë. Tashi unë duhet i përvish me mangët që të fillojmë punën konkrete, ku të fillojmë të ndërtojmë shkollën në këtu dhe palestrën, jo ta shkatërrojmë dhe ta djegim. Unë kam marrë vetëm për të punuar për qytetarët e Kavajës. Faleminderit dhe urime. Ju faleminderit. Ju faleminderit.